përshëndetje nderuar televizionistë. Në aktualitet sot më unë do ndalem tek partia për zhvillim për evropianizimin e integrimin e Shqipërisë, sepse kam në studio kryetarin e saj, Revelin Joruçi. Mëse merr në studio. Faleminderit, mirë se vjen. Jemi në një fazë shumë interesante, intensive, jemi tek faza e kodit zgjedhor. Janë mbledh partitë disa herë, vazhdojnë të mblidhen. Çfarë objeksione keni ju nderuar? Natyrisht që ne kemi një mision të qartë për sa i përket kodit zgjedhor. Ne si subjekt politik jemi bashkangjitur gjatë gjithë kohës tryezave të partive politike jo parlamentare, ku kemi dhënë idet tona, shpalos idet tona për sa i përket ndryshimit të kodit zgjedhor, sepse është çelësi i hapjes të çdo procesi demokratik në vend, natyrisht. Unë mendoj që pa ndryshimin e kodit zgjedhor në këtë vend, ende do vazhdojnë dy subjektet kryesore në politik të vazhdojnë dhe të bëjnë ato lloj lojën pingpongu, njëri atë njëri, njëri atë tjetri. Kjo nuk është e pabarabartë, normalisht nuk është një proces demokratik dhe natyrisht ne bashkangjitur me gjitha subjektet politike, normalisht do të kemi një tryezë në ditën e vijim ku do të kërkojmë sërisht që kodi zgjedhor të jetë i barabartë në garë. Po na shikosh edhe mbrëmë kështë një rast, prokuroria ishte sjellur në mënyrë më brutale, por rasti që ka bërë buj, që është bashkuar media, është rasti i një krye familjari me tre fëmijë në Korçë, të cilë vdes në duart e policisë. Ministri i Brendshëm bën një deklaratë shumë të shëmtuar, jo vetëm kaq, po opinioni edhe pse e ngriti zërin, gruan e tij nuk e dëgjonte askush. Koment jot. Natyrisht unë kam përmendur dhe po ri e përmend sërish, ky komunitet është nënpërkëmur, është diskriminuar, është paraqitur për shkak të përkatësisë dhe nëse ky komunitet vazhdon të konsiderohet si dorë e tretë e shoqërisë, natyrisht që nuk hyn tek pjesa e të vepruarit mirë ndaj këtij komuniteti. Dhe unë natyrisht që kam bën përpjekjet maksimale si subjekt politik për të zbardh rastin e ne aftohit të ndjeurit. Natyrisht që ne nuk kemi patur një përgjigje në kohë. Kemi dy plane. Plani i familjarëve është që ende vazhdojnë të thotë që fëmijën ja kanë vrarë, dhe kemi planin tjetër të policisë që thotë që i ndjeuri ka ndruar jetë për shkak të një infrakti, ataki kardiak. Dhe kjo vërtetohet shumë thjesht. Si, ne kemi pamje filmike, të cilët i ndjeuri ne aftoi është dënuar barbarisht, sepse ka shenja që ato janë të dukshme, por sërisht është një rast enigm. Dhe ka ngel në këtë... Qak. Nuk është rast enigm, sepse policia ka përsëritur tila raste, dhuna në polici është, dhe përderi sa dy policit gjashme pezullohet dhe hape qështje penale, do të thotë se atje diçka ka ndodhë. Por, mua më shqetson, kemi një armatë madhe psikologës, kemi një armatë madhe gazetarës, kemi një armatë madhe do në institucionës të tjera, OJF, dhe qëfar nuk se mund, dhe asë një nuk reagon. Bejdo, ne e njojmë mirë këtë vend, si veprojët. Qështja është që ky që egjiptian i përkiste një komunitetit caktuar, po të që antari shumicës të jeshi bindur ti që nuk do të ndalonin mediat, analistët, organizatat e tjerë. Por, ky është një antar i një komuniteti i cili është nën përkëmur, është diskriminuar gjatë gjithë periudhës dhe ne jemi koshien në këtë vend. Por, çfarë duhet të ndërmarë në këtë? Duhet sensibilizuar të gjitha organizatat e komunitetit egjiptian të jenë të bashkuar në sinkron mes njëra tjetrës, që të kenë një proces akoma më dinjitoz, sepse duke në qënë të ndara, parcela, si shoqata biznesi, natyrisht, vjen një moment dhe ja ku ndodhemi. Kjo është e gjitha historia.
Por ne, sërisht, jemi të këmbullur në këtë proces, sepse ka organe akoma më të larta për ta zbardhur këtë, dhe ne natyrisht që kemi punuar në këtë drejtim dhe kemi marrë avokat posaçëm për këtë gjë. Me sa diun grua e tij ka depozituar një padi. Natyrisht që kjo padi do të shkojë në destinacionin e duhur për të zbardhur gjithë të vërtetën, sepse ky është një komunitet i cili ka vështrim edhe në ndërkombëtarët. Dhe natyrisht gjë rastin tuaj që të ndërgjësohet edhe ndërkombëtarët, duhet të qenë prezant në këtë rast, sepse meqense ne konsiderohemi si një ndër 5 pikat prioritare për negocimin e Bashkimit Evropian, sepse erdhëm për negociatat dhe për integrim. Erdhëm të Chelsea japje sportës që ne kërkojmë. Dhe natyrisht që ne nuk do ndalemi na kjo. Thonë që negociatat do të hapen patjetër. Po a janë plotësuar kushtet e këtij komuniteti? A janë bën gjëra transparente për këtë komunitet? A kemi ndërveprim ndaj këtij komunitetit për një integrim sa më të shpejtë? Ne shohim në teren jemi ende. Ky komunitet jo që është i varfër, po vazhdon të varfërohet akoma më shumë nga ditë në ditë. Por as sikur stabilisht në Ramës, gati nga 18.000, gati 8.000, 9.000 ishin nga komuniteti egjiptian, si shpjegohet? Në heqje ndihmë sociale. Kanë qenë më shumë, unë mendoj se kanë qenë më shumë. Rreth 70% e listës. E listë. Sepse ky komunitet trajtohet me përkraje sociale. Kam një rast, do me thëmë, dhe unë duha ta shpalos në këtë studio, sepse dje është i freskët. Një krye familjar me 7 antarë familjar. Ka pas një motor. Dhe aji e shiti motorin. Bëri noterin, blerësi nuk e ndrojt pronsin e motorit. Ky shkon për të marrë përkraja sociale, i thonë që ti ke motor, zotri. Unë s'ka motor, i tha. Unë motorin e kam shitë para 2 vjetëve, i tha, dhe aji nuk e ka ndruar, po t'i japë një dokument që kemi bën pranë noterit, akt notarial, dhe shifej. Jo, i tha, nuk e përfiton. Dhe a familje ka 8 muaj që vruan për shkak të këtit elementi burokratik, natyrisht. Unë nuk e kuptoj çfarë zgjidhje mund t'i jap asaj familje. Por ajo familje ka ngelur i përket njësisë 4 dhe ende vazhdojnë ta përmendin çdo takim ku shkoj unë, si mund të marr zgjidhje. Kaq element i thjesht, por që indikon shumë asaj familje. Për jetën e saj, për mbijetën e tij, për mbijetjen e fëmijëve etj. Po ta shikosh gati rreth 500 punësuar në Bashkinë e Tiranës kanë qenë nga ky komunitet. Sa erdhi Orion Velia, se ma tha dje njëri, një mbasnjë, po thoi që të gjithu, edhe pse ishin, kishin shumë vite, e njëfin më mirë punën se kushdo tjetër. Unë dua t'i rikthejmë historisë. Ky komunitet është një komunitet fisnik. Në të gjitha kohrat, çështjen e pastrim gjelbërimit e kanë pasur si pikë kyçe kryesore për punësimin. Sepse dijen që mbyllja e ngushtimet Baçevan, kanalet e Tiranës, edhe ujat e bardha, ujat e zeza. Për te i kësajt, këta nuk kanë qenë të hapur, i kanë pas rrugët të mbyllura për të arsimuar, natyrisht. Sepse ti e di shumë mirë, po atë ndër përzgjidheshin njerëzit. Edhe mund të kishe merita, po nuk i mirja meritat, po mos kishe një njeri që të të koordinonte dhe të kishe mundësin për të shprehur të gjitha aftësitë e tua. Natyrisht, ky komunitet ngele gjithmonë dhe konsideroj si dorë e tretë e shoqërisë dhe meriton të pastrim gjelbërimin. Po t'i rikthehemi sot, ky komunitet është flaku në rrugë edhe në atë punë. Sepse sot atë punë po e bëjnë çdo qytetar i këtij vendi. Pse vjen kjo? Si pasojë e varfërisë të tejshme që ka ky vend. Dhe unë marr rastin që ky komunitet nuk është vetëm ky komunitet i varfër, por është dhe gjithë shoqëria. E gjithë shoqëria shqiptare, shumë bukur. Dhe sa po vjen e por vjen varfëria, është vërtet. Shohim raportet e largimit. Sot ne flasim me një raport 437.000 kanë ikur nga ky vend për emigracion. Është një numër goxha i madh. Në llogaritun po marr rastin e komunitetit është diku tek 38% po largohen. Sepse nuk shohin as shpresë, as mundësi, as një lloj gjeje. Po ta shikosh se më ngacmon dhe një njerëz. I thuaj zotit Tirvelinja, thotë jam po nga ky komunitet,
shifra thot e arsimimit dhe e maturantëve këtë vit thot është më ulët se viti që kaloi. Çfarë ka ndodhur? Natyrisht sepse sapo vete po i humbet shpresa. Dhe ato artikulime ligjore që kemi bën dhe ato diskriminime pozitive që qeveria më pashme ne na e ka dhënë VKM-ja për jashtimin për i kuotës vjetore. Po pra, atë po studentët. Sot ka burokracinë institucionet në sekretariatet arsimore. I sorollatin. Kanë bën një formulë që nuk është një formulë transparente dhe favorizuese për studentët. Përkundrazi, i sorollatin nëpër dryer derisa i mbaron afati dhe në fund ata nuk kanë mundësi ta paguajnë shkollën. Elementi i dytë, për ata që e përfitojnë bursën e bachelorit, nuk bën dot një master, sepse kryeministri sotëm e ka heqë VKM-n për jashtimin e kuotës për master për ta. Shumë shak. Tani më trego ti mua ku do shkoj me bachelor. Unë s'plotsoj kriterin nesër për një institucion, sepse institucioni duhet të ketë patjetër master. Të ti jesh i plotsuar për një vend për një vend pune në këtë vend. Më thot dikush që janë 1500 të diplomuar, por asnjës është në punë. Nuk janë në punë sepse natyrisht që këta e din shumë mirë pse nuk janë në punë, sepse i kërkojnë t'i varfërojnë, kërkojnë t'i mposhtin psikologjinë, që ata mos të jenë kërkus, zhvillimor në vetvete, por dhe për familjarët e ty, por dhe për komunitetin, për të marrë një masë të gjerë sensibilizimi. Ata duan t'i vaksinojnë, si që kanë vaksinuar në vite, që ju kaq meritoni, këtu jeni, t'i mposhtin psikologjinë, që ata mos të kërkojnë atë çfarë meritojnë të kërkojnë. Dhe ky komunitet natyrisht që është në një prag shumë të vështirë për sa i përket punësimit. Edhe pse shumë tryeza janë bën për këtë komunitet, edhe pse Erion Velia premtoi, edhe pse Blendi Klosi premtoi, sigurisht. Gjitha këto premtime sigurisht. Ky komunitet sot haset në një vështirësi madhore. Me një shoqëri të pabarabartë ku dy elementet kryesor që i godet këta është përkatësia dhe varfëria e madhe. Nëse dje nuk kanë pas arsim, sot kanë arsim dhe përballen me të. Prap diskriminohen për shkak të përkatësisë dhe nuk merren në punë për shkak të përkatësisë. Më shkruan dikush që edhe në këtë listën e kredive të buta për shtëpi e për kështu sepse jemi shumë të pastër e thon, përsëri në Bashkinë e Tiranës u habitëm që nuk ishim në ato 700 veta të cilët fituan në raundin e parë. Natyrisht që këto dihen se si janë. Ne i kemi parë dhe ndër vite dhe këtë vit i shohim që ky komunitet do përzihet kur të përzihen gjithë të tjerët dhe çfarë të ngelet në fund ju jepet këtyre për të mbyll atë planin që mos ketë shumë zë për këtë komunitet. Por ne jemi të gatshëm natyrisht që do ta monitorojmë, do të mbajmë shënim kur të finalizohet, do të nxjerrim raportin sa kanë përfituar dhe sa nuk kanë përfituar nga ky komunitet. Keni një studim, keni statistika të sakta, se çfarë ndodh? Natyrisht, ne dim se sa kemi. Me sa di, unë janë rreth 70.000 nga këtë komunitet të cilët vuajnë që nga për të marrë një dokument, që nga shtëpit, që nga punësimi dhe të gjitha me shumë plagë sociale. Mendojnë që çdo projekt që vjen për këtë komunitet përgjithsohet, nuk ndahet për këtë komunitet. Po, ka shumë projekte në Ministrinë e Punës. Ku shkojnë? Keni kërkuar në një llogari, keni kërkuar në një transparencë, keni kërkuar në një takim me Ministrinë e Punës? Për këtë do të jemi akoma më të angazhuar, sepse kanë kaluar 27 vite, ku dëgjojmë gjithandej që ka projekte, ka buxhete, ka fonde në ndërkombëtare të tjera të tjera, dhe ne shohim që komuniteti nuk merr atë çfarë i kërkon të meritë, atë që meriton për të marrë. Në këta njerëz të cilët janë kthyer si shoqata biznesi, po e ritheksoj, shoqata biznesi, duam apo nuk duam ne, kjo është evident sepse unë asem me antarët e komunitetit ku thonë që këto shoqata ngelen duke na fotografuar, duke na bën projekte afat shkurte për interesat e tyre personale, sepse ata përfitojnë rrugë. Shumë sakt, vjet, bërë fotografi, plotësojnë dokumenta, takon, u premtojt, dhe në fund pastaj? Mbyllet aty për aty. Kjo është idea. Ne do të kemi një program të posaçëm për monitorimin e tyre. Dhe do të raportojmë organin përkatës që është direkt drejt për drejt për këtë komunitet. Ka dhe problemet të tjera. Këtu në Tiranë kemi shumë nga këtatë
don po ta shikoje dia ishte një prononcimi i presidentit të Republikës, shumë nga këta njerëz ka shumë pa shkollë që nuk kanë shkollë, por ka dhe shumë lypsar në Tiranë. Si shpjegohet, si do ta zgjidhim? Të paktën vili me të arsyesh, po 20-a. Se dikush që në mëngjes sa e gjë që lajmë, më tha që ky e ka mundësinë që t'u japi disa lekë dhe të mos dalin ata në rrugë. Me do, ne kemi një ekip shumë të mirë, ku monitoron gjitha mekanizmat që ndodhin për këtë komunitet. Ti jesh i bindur. Nëse ata lyps i qenë sot, do të venë nesër për arsye sepse këta të fshetët, aha, shumë bukur. Nuk përfitojnë dot dhe nuk jetojnë dot pa ata. Pa, shumë bukur. Kaq e thjesht është. Jeshin për një periudhë sa për ta zbutur lajmin, një periudhë të dytë, një moment të dytë, sërish ata ikën aty prapë. Ajo është shumë e thjeshtë. Meri, rehabilitoi, arsimoi, mirë shkolloi dhe unë besoj që po të kenë kushtet që ata të jetojnë minimale, sa për të jetuar. Me kushte minimale dhe me dritet, natyrisht nuk dalin aty për të lipur. Shko, intervistoi dhe po nuk të thanë këtë që po të thonë unë sot, natyrisht që unë e pranoj gabimin e kësaj. I kenë programin e partisë tonë gjitha këto detaje, gjitha këto, se nuk ne folim më shumë për Tiranë, por ata shtrihen në gjithë Shqipërinë. Kemi ne kemi një platformë gjithashtu të qartë, të strukturuar në mënyrë perfekte. Por e vetmja element që ne nuk kemi qasje me organizata dhe me projekte është sepse ne jemi subjekt politik. Këtu është. Gjitha të mundësin që mund të na japin ne si subjekt politik, ata e përkthejnë me përfitim politik dhe interes politik. Përkundrazi. Ky projekt politik është projekt drejt për komuniteti, për sensibilizimin e tyre, për jetën e tyre të bëjnë një jetë minimale, jo luksi, nuk po kërkojmë luksin, të bëjnë një jetë minimale, të kenë zënë e tyre, përfaqësimin e tyre, dhe të kenë gjithë elementet më minimal të mundshëm që ata të jetojnë si të barabartë mes të barabartëve. Bejdo, kjo është e gjitha histori. Ke bërë shumë takime me të huaj, ke qenë në Gjermani, ke qenë në simpozium ndërkombëtare, çfarë ke thënë, çfarë thon? Ka shumë premtime, por në fund të ditës nuk ka implementime të atyre premtimeve. Kjo është e gjitha histori. Unë mendoj që gjithë reflektimi i gjitha historie do të vijë nëse ne do të kemi përfaqësim politik. Pra, për hirë që vërtetës kjo është. Si do të harrini këtë? Si, se do Rivelino pas nërtove një strategji, pos u mbështetet e dikush, pos të kryo hapësirë, pos më ndimuan të komtar, e këtë vështirë që ta qërë zërin përfaqësim të në parlament, po dhe zërin të angesh në parlament. Unë nuk mendoj që është e vështirë, dje e mendoj a këtë, sepse nuk dje se ku do veja, po sot që e di ku e kam... Pra, i di votu së të tonë, natyrisht. Unë mendoj që kjo komuniteti ka provuar gjitha alternativat. Dhe ne kemi mbritur në një moment që reflekton çdo kush. Se po të trokasën në shtëpitë e tyre, ti japësh frigoriferin, ti japësh, ti shikosh gjendjen e tyre, katastrofe. Dhe këta e kanë kuptuar që më mirë vdesim me dinjitet, se sa të vazhdojmë të shitemi, dhe atë çers që kemi për të mirën e jetës tonë, për të mirën e fëmijëve tanë, të ardhmes e fëmijëve të mi, natyrisht që ne e shpërdorojmë për një sekond. Për 20.000 lekë të vjetra që t'jep një parti tjetër. U mendoj që ky komunitet e ka sensin e logjikës në këto momente. Dhe besoj që kjo do t'jetë fushata ku ne do t'identifikojmë se si do t'jemi për 2021-in. Dhe unë të premtoj Bedos që do t'kemi kandidat për Këshillin Bashkiak në çdo bashki. Dhe do t'kemi përfaqësim në çdo bashki për të qenë drejt për drejt në proceset e tyre. Dhe unë mendoj që kështu do të marrë formë edhe subjekti politik, por dhe komuniteti do të ketë zërin e tyre për të rregulluar gjithë ato pasojat që janë krijuar në ndër vite. Kaq e thjeshtë është. Ka ngjë në merak pa thënë? Nuk kam asnjë gjë. Unë i them komunitetit, ku ishim nuk jemi, ku duhet shkojmë nuk kemi vajt akoma, por kemi rrugë për të bërë dhe natyrisht kjo do durim, do përkushtim, do sensibilizim, jo vetëm nga ana e strukturës së subjektit politik, por dhe ata shikuesi na dëgjojnë, le të vinë kanë një qasje tjetër në këtë parti sepse kjo është e vetmja shpresë që mund të vetmja shpresë e tyre, është po ata mund të flasin apo realizuar ëndrrën e tyre dhe për të vendosur dinjitetin e tyre për mos të konsideruar si dorë të shoqërisë. Kjo është
mesazhi që unë duhet të përçoj te komuniteti. Nuk kam çështë tjetër të falenderoj që kisha studiu. Faleminderit për ftesën. Shkënaqësi i nderuar kryetar. Ishim me kryetarin e Partisë për Evropianizimin dhe Integrimin e Shqipërisë, zotin Rivelino Ruço, me cilën unë ndava ato plakë sociale që vuan ky komunitet, që deri sot afërsisht numëron 80.000 veta, që numëron 80.000 halle të shtrira në gjithë Shqipërinë, por të rëna në vesh të shurdhër, në qeverinë Rama, por dhe në gjithë qeveritë e këtyre 27 vjetëve. Faleminderit për vëmendjen. Të blesh makinën e ëndrave është një moment i paharrueshëm.